qysh më largu për një lidhjes toksike, qysh me haru partnerin, ish partnerin, kajt që se këshilla po du me dhonë sot. Se unë se kam pas veç një lidhje toksike, po kajt lidhet dhe që kam pas shumë lidhje. Ama çdo lidhje që e kam pas u kanë toksik. Kret mënyrat e veta, kret e kam pas problemet e veta, ama kur se kam pas një dashni të mirë. Kështu që për këshilla, mu më keni mishin qëto që më në kallzu boba. Sorry. Se një parë që do një me kuptu është që kur jenë lidhja me një njeri toksik, narcisist, whatever çka është ai krijesa, është e njëjta si më kanë e varëm për një drogës. Ti, nëse e bën zemrën nguri edhe vendos që hej, unë meritoj më mirë, unë respektoj vetën ballë për mu largu për qëti njerit. Dije që qaj njeri që të ka bo keq e krejt sanët, apet ka me të mungu. Pse? Se je i varën për qëti njerit, je i varën për qësaj dashnijës, je i varën për që ty në emocionov që ti bon që herë sillet shumë mirë, herë sillet keq. Që to sanët na manipulojnë trunin njajtë si me pi drogë. Ti nëse që ato kur të largohesh për një njerit, ose nështë ti s'largohesh heq, po aj të len tyje. Ty ka më të do që ti s'munësh ma me marë frym, ti s'munësh me jetu ma, ti thjesht jetu dek. E tash vjen Adri u kallzon. Nuk ki me dek, thjesht është aja varësia që je i lidh me ta, edhe ki kalu shumë kohë me ta, edhe je i mësume, nështë ta fëshama non-stop mi kallzu ku je e qka i të bo, nështë ta si të bo dishka, edhe të kujtua që heq tash i kisha shkru, ose ha ose m'ka shkru, se nuk e kimo qatë njeri në jetë. Edhe me çdo ditë që kjo lidhe që i kene, që je i lidh me ta, bot ma pak, një ditë ki mo quë me thonë, ka falopë, qka bojsha? Kojsha? Për kanë kojsha? Pse kojsha? Edhe një ditë ka marrë tjetër kush, e ka me ta bo halo mazi. E qëtëherë e din, ose se din heq, e bona pat një të gabim, po dikura! Më falë se s'po moj pak me bo si hajgore që ti, se qështu e kam sanet traumatike gjithë i kishi. Ama edhe është për me kishë, se ka një herë kur të merë vesh sa budal je konë, sa shumë ki bo për një njëri që s'ta ka dit, thua vesh, what the fuck, apëtëm, shka problemi jam. Se një maj mirë që mund është me bo, është me dalë sa ma shumë, mësë më shell, edhe nështë e shumë bazik që kësena, ma mësë më shell në zonë, do në me ngu muzik vajtuse ngaja, ama mësë nga vetë, dil me kërë, dil me naj shotë që nëse s'ki kërë, dil në kam, shko me naj kafeq, pje naj kafe, se jetë është e bukur. Edhe ende ka që e fojnë në Gjermani, e kena një thonja, se nonën e kam Gjermanisë, edhe pëse më ka dek shumë herët, thonja është, andre mütter haben auch schöne Söhne. E basically i bjen da shkreti bërziva, lëmë bona, i bjen që nona tjera, edhe ata kanë djemë të bukur, edhe di që si t'je e varën e lidh me dikan e don dikan ti asu në këqyrë dikan tjetër. Du veç du me thonë që nuk është fundi botës, ka njerës tjerë, më të mirë. Krejt, ti bile më të mirë më nësh më gjithë. Më të mirë se sa i ke pas më nësh më gjithë gjithë. Më nësh më gjithë edhe më kaq, po më shumë po shpresojna që më të mirë ke më gjithë. Ai personi, a ka më gjithë më mirë se ti? A ka më gjithë, a i kanë që ka bo ka shumë për ta? A ka halo budalisa si ti edhe unë? Ishallah i një të mush me vlo. Kam shpriza për gjenerata 3, unë më të kom bo krejt. Po që ta që kom bo mut, unë Adri baba për ju kalzon qka që shtek. Që nuk është fundi botës, edhe di që jetu kajt, edhe di që jetu një keq, po e di, unë e di, që një dit, s'ki më konë më keq, një dit, që që të kajt, hop, ki më konë mirë apet. Edhe s'ki më konë mirë apet, vish pse ke gjithë dikan tjetër, ose po kejt me kohën, kimi kuptu plot sane që okej, nuk u konë kjo dashni, nuk u konë që kimi dasht ka që njëri tjetërin,
Po trauma jonë na ka lidh kaq shumë bashkë që ti ke menu që sa herë që të bëna i keq, ti ja fol, qaja bjen që i ki dashnin e madhe, sa në po ai bjen veç që ti s'ki kur fa respekti për veten tonë, e ki nevojë me punu me veten tonë. E që kjo është këshilla më e mirë, nisan që e bëj gjithë, mas një break-up, është fokusuna shumë të vetja, këqyri me bo në pare, këqyri me bo kontesione për marrë shembull veten tonë, bëj në content, bëj TikToka, lyna. Kam qef, më ndreq, më nduk mirë, si të mdodhni që si rasti. Kam qef më duk shumë mirë, se më një ma mirë, se është fakt që kur edhe si jetu një mirë, edhe jetu do katastrofë, normal që do kësh normal që hallo ma shumë hin keq. Mos e këshur fotot fshi ato foto, se sans po të vynë, a je vendos me lon, fshi fotot. Edhe nëse si je vendos t'ju kam veç fshi ato foto, ato mesazha, mos hin ato në 3 notës me lexu, ama pse më ka thonë kështu? Ama pse? O, fshi, o vlo, fshi, me një herë, qëta është? Ka për telefonin, nalë videon, fshi kejt fotot, mesazhat, kejt, o, duksa, gjuj, kalli, falja në e kujna, veç, heki kejt sanët që janë lidhë me ta, e fokusohë veç të vetja, lexo libra, këshur filma, këshur video në YouTube, po ma shumë të lexo libra self-help, lexo qysh me nimu vetës, qysh me bo verzioni ma i mirë jetës, fokusohë dikon në punë, në shkollë, në kudush, në shoqni, dikon fokusohë, e mos u rrit, tu menu, se pi minimet, sen nuk mëson mo, sen nuk ka me dal, tu menu, se mo, ka kalu, as ta ka dit vlerën. Aje kom veç keq, aje kom veç të kojt, shka po të vi ma e njëre, shka pe kanat njëre. Okej? Edhe është okej, normal, kaj, 1 off, 2 off, sa du shkaj, a vedin kaj, së me thamë, like, bolën kështë së të të anit, se normal, nëse i këtë është dika në komentanit. Po, ja, këshilla ma e mirë është, veç po du me thonë që unë e kuptoj që dhem, unë e kuptoj që sidomos kur i kom me dikan toksik, se edhe lidhja që jeni të lidh, tani është shumë toksik, se se bazohet në trauma, kur është një lidhje bas traumës, ti ndjenë sa në shumë ma keqe, është edhe ma zorë me harru, edhe për një me doket si kur jetu vdek, nuk mund është me marrë frymë pa qatë njëri, edhe pse është njëri ma i keq, dhe të bënë më një shumë keq, apet ti mënon që nuk mund është më pa ta, se qatë shumë jenë loj, si më konë në loj drogës, qatë shumë ti e din që droga është e keqe, po ti e pen, e thu hajt edhe dikura më dek. E të shtu është edhe më mirë me një njëri toksik. Hajt thu edhe një herë, hajt se më bon më një pak mirë, e ta në shkatron kejt. E të shtu është edhe kur e len, një herë duke që, s'po moj pa e pi, s'po moj pa qatë njëri. Ja, shembullat e mija tjetës. Thonë është shumë e thjesht, shka me bo mas një lidhjes toksike. Mu fokusun vete, me dal, mu ndreq, me kajt, me kesh, me full, po harova me cek, me full. A i ki shola gjdo kush e ka në i shoqe, ose në i kanë që mundet veç me jathi. Se veç tu i full sanet, i reflekton, i përponon truni, edhe mundet mi largu. Mos i moj sanet në vete. Nashta 30 herë njëtën tim kemi a qilë shoqes, veç për mu kanë mirë, edhe për me harru që të sanë. Do me thonë sa ma shumë që mund është më mirë me sanë tjera, edhe me veten është kaq ma mirë. Edhe nashta kanë marrë teste, ka marrë dhe ka me shkru, ka me testu apet, edhe ti ki me ra apet. Unë e di shumë mirë, ti ki me ra apet. Po, dikura mos bjenë, se dikura mo je mu shmene, edhe thu, okej, kur është bol, na femna të shtajkna, e durojna, kur na bot bol ma u kry, edhe s'ka sen që na e këthen ma. S'meriton kërkush kur gjo. Bash kërkush nuk meriton kur gjo prej te, edhe kërkush nuk meriton ty me bo më një keq. Ti meriton shumë ma mirë, ti meriton më konë mirë, ti meriton më konë e lumtur, edhe nuk është dashni me hek. Nuk është dashni nëse dikush të bën më një keq, nëse dikush të bën me kajt, nëse dikush non stop të akuzon për sanet, të bën më një keq, për kur gjo heq, për fojnë e vetë. Që ta ore njerës që fajsojnë tjerë, njerës që i fajsojnë
tjerë për fojnë e vetë. Kjo është do dek, dhe sa e thash këtë fjallë që do shtë me thonë. Jo. Frika më konë të full me djallin e halës për një tim, për një show që temën që qaq ma shumë që mirë është me dikan, a i qaq ma pak të më mirë me tyje. Se edhe është shumë e vërtit që kjesan, se qaq ma shumë ja ras një njerit, a i qaq ma pak ka me ta ras. Të njerës veç mi dhonë vëmendja, o mirë, a o keq knaqen, po heq kur vendos mundo me një njeri toksik, as mos hin mi shkru, jo, bla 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 bla, edhe as mos janis me shpigu 100 herë senet e njëjta. Leje mo, leje, kur se kupton, se kupton. Pse po mirë është apet, mos u mirë mo, kur e ki kry. Jetë dek, a të dhim zamra, si të dek. Fjellësh, bre. Fjellësh, se nuk është, jeta është shumë e bukur, tash po të me thonë do fjallë kështë reale, jeta është shumë e bukur, ne këna vesh që tjetë ne ka folë zoti, e te për përdur jetën tonë me kajtë për një gjallë. Seriozisht të ki, që ashtu po do me hargju kohën tonë, jetën tonë, të vujt, të kajtë, doma, kë, ajo më tha, si thash, ma thej, ja theva. Jeta është shumë e bukur edhe do të me falendëro jetën shumë ma shumë, që kena shëndetin, që kena krejt sanët, që kena mos pori trunin me menu, me shti, funksionon, në funksion, me thonë, hej, që kjo lidhje nuk është e mirë, që kjo njeri nuk më bën mirë, okej, e du, edhe është okej me dosh dikan, po, shka po fiton për qësaj dashnija, veç dhinta sanët, ja. Që kjo keqa do shta me thonë për lidhje toksike, që shmi haru, që shmi përponu, që to janë këshillat e mia, një mishimi se djali jam ja ka nis me gojtë.